Prokuroria e përgjithshme hynë në lojë për hetimin e azil kërkuesve të rrem nga Shqipëria drejt Bashkimit Evropian. Fokusi i këtij hetimi do të jetë sidomos tek ata qytetarë shqiptar, të cilët përdorin dokumente të falsifikuara si të përfshirë në gjakmarrje për të përfituar statusin e azilantit në BE, por edhe tek ata persona të cilët i lëshojnë këto dokumenta. Ky qëndrim u përsërit nga prokurori i përgjithshëm Adriatik Lala gjatë një takimi me përfaqësues të misionit të zyrës franceze të mbrojtjes së refugjatëve, si dhe me ambasadorën franceze në vendin ton, Christine Moreau, pasi Franca është destinacioni i pëlqyer i azil kërkuesve shqiptar. Pala franceze në këtë takim kërkoi nga organi akuzës shqiptare që të evidentohen dhe hetohen të gjitha rastet si dhe persona të përfshirë në dhënien e dokumenteve false. Ndërsa drejtuesi i prokurorisë shqiptare Adriatik Lala garantoi se institucioni që ai drejton do të bëjë çdo gjë për të parandaluar këtë fenomen, pasi mund të kushtojë shumë shqiptarëve atë që kanë ndërruar aq shumë lëvizjen e lirë në Europën e Bashkuar. Sipas statistikave, vetëm në periudhën janar-qershor të vitit 2012, në Francë kanë kërkuar azil 830 persona, duke devijuar në këtë mënyrë Belgjikën dhe vendet skandinave. Duke patur parasysh këto shifra, është bërë takimi edhe me kryeprokurorin Adriatik Lala në mënyrë që fenomeni të vihet fre, duke mos rrezikuar vizat me Bashkimin Evropian.